Pas protestave dy javore të banorëve të Mrostarit, prefekti i Fierit Xhevit Busha e konfirmon se do ta kthejë vendimin për ndërtimin e landfillit, pasi parsorë shenjë interesat e komunitetit. Duke parë shqetësimin për momentin të këtyre banorëve, unë ua premtova dhe atyre dhe ju thash, unë do ta shikoj me përparësi, duke e kthyer këtë vendim dhe duke e sugjeruar që të gjendet zgjidhja më e drejtë në të mirë të këtij komuniteti dhe në të mirë të bërjes së këtij investimi që ju e dini shumë mirë se sa më mund dhe me djersë merren fondet. Më herët prefekti u takua me banorët protestues, të cilëve u kërkoi 3 ditë kohë për të shqyrtuar projektin për impiantin e përpunimit të mbetjeve, çka krijoi mosbesim tek ata, ndaj vijuan protestat. Banorët e Mrostarit bllokuan sërish për 30 minuta aksin nacional Fier-Lushnje, duke krijuar radhë të gjata automjetesh. Ndërkohë në momentin që prefekti i Fierit nuk firmos projektin për landfillin në Mrostar, Këshilli Bashkiak është i detyruar të shqyrtojë një tjetër vend ku ta ndërtojë.